Mungesa e ujit për vaditjen e tokave të mbjella është problemi me të cilin po përballen banorët e fshatit Humelic në njësinë administrative CEPO të bashkisë Gjirokastër. Ky problem sipas tyre ekziston prej vitesh dhe nuk po merr zgjidhje. Ata thonë se mungesa e ujit bën që tokat në Humelic të mos mbillen, ndërkohë që kërkojnë që të merren masa për këtë fenomen që po i vështirëson në jetën e përditshme. Me pikpjetje do vi ujit, pa? S'dim. Po serë do t'i gjen fare, se këto, ja ne e zvëmi do t'na një domata, na një kështu, se s'ka ujë. Ja në këto të vjesh. Është ende problem ujë në fshatin tuaj? Pa, shumë problem. Në të gjatë gjenveri e kishim, me ata e vjen, s'kemi ujë. Këta një u paksua. Problemi është e ujë, po do vi, a zdo vi, është e kanali gjatë, gjatësie madhe. Sa vite vajti kjo problem? E për ujë në hera kështu ka qenë. Së mund të hemi. Tani ka një dy vjetë, është bërë një kanali madhë, është bërë kanali që shte drejta këtu deri të këllumi. është bërë punë madhe, bile. Mi, po problemi më shumë është këtu në fshatë. Kanë devijuar njerëzi, një këtu, një atje, nuk një do të skalonu. Ju vështirëson kjo gjë juve? Kërdo? Ju vështirëson kjo gjë që mbillin dhe tokat? Vëve në vështirëson, si vështirëson. Unë pak kam këtu, për ka njerë që kanë shumë, unë një dynim kam për vete. E, mbola, hajde, thash, kalojmë dhe kohën këtu. Kemi, dy vitre kemi që na vjen via, nga dumi dhe i këtu. Tani si vjet nuk e din. Ju vështirëson mungesa e ujit? Po. Po, po. Pse vështirëson? Se nuk ka, thajnë këto, përndaj, na duhet uji. Se punojmë dhe na vete puna dëmë. Në fshatin Humelic jetojnë tashmë shumë pak të rinj dhe shumica e banorve janë të moshuarë.